Tjetër pikë dhe diqka në ndihmon që ta regulloj moralin ton, të fitoj moral të mirë, nga se kemi thonë ndjesë në kaluar se morali fitohet, të fitoj moral të mirë, me plët kuptimin e fjales, kush ndikon tjetër, ndikon edhe pasimi i drejt i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo pasimi selektiv, pasimi komplet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E merr jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe e ndon. Kështu ka qenë pejgamberi son vet me Zotin e vet. Kështu ka qenë pejgamberi son me gratë e tija. Kështu ka qenë pejgamberi son me burrat. Kështu ka qenë me fëmijët. Kështu ka qenë me pabesimtarët. Kështu ka qenë me tregtarët. Kështu ka qenë me fukarat. Doje. Apo? Edhe çete vetëm tonë çdo kanal. Qysh ai ka pas mëral qysh jeti. Apo? Edhe mundoh çdo kanal me përmesu çfarë u kona jap. Po s'ka mundsi me kona. Me prenu se jena pasu së pejgamberit të denjë në formë caktume të praktikimit të adhurimit, apo, ndërsa i bim shkelim komplet këti udhëzimi pejgamberit në raport tërë me familje tona. Nuk ka regull kjo punë, kësë më kuptot, nuk ka mundësi më kuptu kjo punë. Prandaj, për shemë nga njere, kur të flasim për shemë që pejgamberit sa samë si ursil me gratët i, për shemë, ato. Ha? Sa njerë të kuptojnë këtë muhabet, vallahi, nuk e kuptojnë shumë serias këtë puna. Ashtë ka në gazanë qërë, është mirë, duhet, ove. Lëmë, kjo është din, kjo është fe, si me të vëllë për gjihad, si me të vëllë për gra, njëjtë është, këtë është din, për këtë këmë vëllë për Allah Gjellë vë Ala. E kuptove? Si kur të ratë cilë me thmin 5 vjetë qështut, si kur të ratë të me ndërtu shtetin islam qështut, njëjtë është, këtë është din. Ska selektim këto. Pse? Se këtë është për Allah Gjellë vë Ala. Normal, obligime dalojnë me zvetë, nuk ka njësi me misfak si mu falë. Ato pasaj dalojnë në punë tjera, mi për nuk guxojnë me dalu në pranim. Allahu Gjelle Vala ka ndalu me bo dalim me pejgamberve. A jep me kuptu se keqen njejt? Ja, mi për aje që bo në dalim, në kuptimin e besimit të tyne, në kuptimin e prajimit tyne, kë s'ka besu në kur zhëheq. Edhe aje që me ndonë, së është pasu si pejgamberi sallallam, dhe duhet jetë shembul aje për neve, vetëm pika caktume që na kem, si mbas një nevoj për to, e në tirat na i ndrejshmë që shdim na, kënje se ka morar sërin në pejgamberi sallallam. E kumëtut? Edhe pejgamberi sallallam duhet jetë mostra jonë, dhe duhet jetë shembul jonë të gjitha aspekt e fejtë tonë, të gjitha aspekt e jetës tonë, tjetë shembul tyra në Muhammedi sallallahu aleyhi o sallallam. I cili s'ka dit kur në kurës dikon më ofendu, që kjo sërit i tia, s'ka dit kur dikon me fjallet i me rëndu, s'ka dit kur dikon më ofendu, me eshajt, s'ka dit lema me i ratë dikujt, e mos lasi me mashtru ose me rajt dikon në udhë bilaf, që kjo është pejgamberi s.a.s. Që kjo është aje që Allah në neve në e ka dërgu, që është duhet në më eduku? Andaj thash, pika atë që në ndihmon neve, ta shtojmë moralin ton, ta shtojmë besimin ton, të kultivojmë. Edukatën tonë morale është që pas kuptimit të drejtë të besimit në Allahun, ta kuptojmë ma drejtë pa kollazi pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ta kuptojmë ma drejtë pasimin e selefit. Mos tjetë kjo parolë që ngritit apo. Apo? Na kemi, na jetojmë në nivel, apo, na jetojmë në nivel, të jam kështu shumë troqë dhe i qartë apo. Na jetojmë në nivel, që ky vend zyrtarisht e ka të shpallur se e ndjek dhe e pason me dhimin hanefi. A që shtu? Zyrtarisht kështu të shpallur, edhe kështu njerët prononcon, edhe kështu njerët luftojnë për këtë me thep. Në regull është, po të me pojtë këtë puna për. Mirë po, qka po të me thonë? Për shka këtë dalimeve, mes pretendimit edhe realitetit, sa vujmë na apësat? Apo? Dash me po, sa vun dikush pejteje, këshyre ti sa vun për diku tjetër, sa vun tjertë, pse na thujmë imi kështot, jemi ndryshe, nëse në mërvesh ti qësh i bjen kjo punë, që ta bini shemëll jashtë teje, me kuptu se sa keq i bjen kjo punë, apo, sa kemi problem për sa pun të fest me njallë, që s'kan lidhe me dhebë heq, kejt me dhebë të atë pejti me kanë, vun pëse dikush gabimisht e kanë ngritë larë simbolin nëjna hanefi, a qështot? E në vuj me hjeku me, ka probleme, nësa në gjamia ka ndodhin në rebo vakia, nësa shpia jënë prish, babe birë, për shfar arsye? Vëllaj për kurqës, s'ka lidhje me dhebi, ka lidhje ngritja gabimesht e simbolit hanefi, ose selefi, ose shafi, ose kështë më ratë.
Apo, si kur t'ish mbush këtë deklarat, ta mam t'ish duhet, qka kësh ndodhë sot apëta? A kësh pas kësolej bestytnish, kësolej bidatash, kësolej që akon me, a kësh pas? Kur s'kish me pas apëta? S'kish me urin gjallë saksisht me dhej benefi, kur ju, unë ju garantoj, s'kish me pas kësolej devijimesh, kësolej bestytnish në mes të muslimanatëm. Pse ndodhim këtë punë? Për shkak se dikush e ka uzurpu një emër edhe pa drejtësisht e monë. Për si të puna për, s'ja pisa me konë ti Hanefi ma shumë saj apëtët. Pse? Se e ka saktu, Hanefi është veqa që i monë durë në rëkësiz. Mëre nëse kejtë tjera të i prishë, që kjo është Hanefi apëtët. Po që shtu i bjene të cinjet të vlamë, ti e ke kuptu se kush i monë durë në gjaks, veqa është pasu në sunitët. Tjerat, a rënë, a shonë, a prishë, s'prishë puna apëtët, për njej si kur saj i apëtët. A kuptove lidhen? Andaj, na duhet që të rënojmë këto simbolet. Na do që t'i rëzojmë për të aftamur e rajshmë të ngritë në përën, edhe të këthejemi bindshëm dhe të këthejemi komplet sunetit pejgamberit sasarem që të mundohemi të rinjallim si kurse duhet në gjda aspekt. Ajo që ja këna qëllu, elhamdulillah, ajo që se këna qëllu, gabimisht e këna transmitu, të kërkujmë fale për njerëz dhe të këthejemi si kurse duhet. Vallaj, nëse qdo kur sinqeresht e bën këtë këthejmë, apër, kishë me u paku, kishë me u minimizu, denin s'ka i shmëri. Problemet, mos pajtimet, u rejtë mësë musliman, apëta. I përshkavu kryesor, që qanë që musliman me fol, mësë me folë me zveti, më u rejtë me zveti, me përgoju një ditë, me folë keqë për një ditë, këtë është pasoj pa moralit, punë pa moralshme. Pse ndodhin këto punë, apëta? Nga se gjdo kush e ka që një simbol rajshëm, e ka uzurpu një alim, apo edhe nuk e lëshanë burë. E ka uzurpu një kuptim të fejë saktume, edhe kur kush s'ka hisën këtë tokë tem, nëse nuk e impedirë se unë ja qelë, apëta. Apo? Nuk kur kush s'ka drejtë me konë. Hanefi, për njëtë nuk falet si Hanefit. Kërkur s'ka të me konë Selefi, për njëtë nuk falet si Selefit. Kërkur s'ka të me konë Shafi, kur s'ka thonë këtë punë kështë apër. Duhet, na të me punu këtë me rënu. Gjëzë se në ka vendin e vetë apër. Mi po duhet më rinjallë. Hajde të bom Hanefi në sile tona, në fjallë tona, në dëvëtëmërin tonë, në sile tona me Allah në gjellë levale, në raport në namazin tonë që ka qene bo Hanifja të falë. Ka ne gjithë natën duke qajtë, e ka falë namaz në Azizi Ebu Hanife Rahimullah, ka qajtë dhe namaz sabat, kur ka orë muezinit me thirëzën sabat, e ka gjithë musafin qullë të lagën për lëgët dhe ti, prej nga jetin surën Zumer. Që se janë e fi dojmë, apëtan. Apo, ose tjerë që dojnë se në fi, Muhammed ibn Munkedi Rahimullah, është falë tërë natën, mbi qatinë e shtepisi sa të s'kam pas mure, ka dalë vest, jenë dalë vest më falë mbi, shtëpi për shkak të flotës më marr gjumi. Kur ka dek Muhammed ibn Munkedir, ka thon çika e kushtisi, ka thon bab, ni stop që rrike mi shtëpi kush e hi kopsat. Ka thon që stop është. Çash gat kanë të koma pastat. Që çto do me kuptu sunet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që si kuptime gjithë përfshirëse, që si sanë është ato. Mi po më uzurpun i pjesë të fes, edhe mbasoj me gjithë tamure, kush do me kon çështi në rrugën e shpëtuam, kush do me thon grupi i shpëtuam, kush do çështot me kon ndryshe zban, edhe çto kufin jam. Mos e prek se është pika pika, kjo është kuptimi i fesë apo. Andaj, dona me kontë sjellshëm, dona me kontë moralshëm, duhet që ta kuptojmë drejt sunetin e pejgamberit sa ose mos i bëjmë zullum atij. Atij sunetit pejgamberit që ai ka ardhur. Ti jemi pasu sunetit, po në falin në namaz, gjithsesi. Ti jemi pasu sunetit në teshat tona, në pamjet tona, në familjet tona, në raportet tona, gjithsa. E po jo aty ku unë më bjenë mas leti, që aty unë më pasuzin. Ku më bjenë më shtirë, unë i grajë, unë e që të kupte apën. Kështu s'këna mund si kur mund rejtë që lasni apën. Përndaj pika që në ndihman neve për me kuptu, ose për me u përmirësu në rafshën e moralit, ta mamë që shduhet është, ta kuptojmë drejt pasimin e sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Wallahi ladhim, për ju thamë, gjitha marje selektive, e sunitit pejgamberit asam, dikush merë për kësaj ane, e dikush për kësaj ane, nuk kom e silë të të përse përqarje, urejtje dhe mlef në mes të muslimanve. Pi ka du, ka dush më syjati, ndash merë për para, ndash merë për mas, ndash merë, ka dush ti merë. Apo, nuk ki me konë kur që maj mirë se a që i ka marë në fillim atë. Njëti, si a që i rrëshme ka që simbolin fillim që thash, njëti atë i rrëshme ka që, njëti një, pëse dikush ka thonë, unë e kështot, të të lasë sëjmë pesha. Nësarë kemi folë se keqëpërdurimi i termeve, keqëpërdurimi i termeve, Allahu Gjelle Wala dënan për to,
edhe nëse termet janë të legjitimume në Kur'an edhe në sunet. Në termi Hanefi nuk është legjitimum në sunet. Apo po e ka marrë emrin në bazë një alimi, djetari që të kardnu, do në 85 vjetë mas pejgamberi sa ose lema. E kuptut? Ose Shafi, ose Hanbeli, ose Maliki, ose... Qfarë dhe kuft? Unë e po flasë, jo për keqëpërdime këtu e në termet, jo për to. Po flasë se keqëpërdime në termet që Allahu i ka legjitimu ato termet të përdoren në mes të muslimanëve në Kur'an. Edhe ka lavdru njerëz veç se e ka mba që të lagap që të emën. I ka lavdru Allahu Gjellewa Alago. Mi po kur keqëpërdoren, apo kur prishen raportet në emën të këtyre emërtimeve, Allahu Gjellewa Alago rëpsisht i ka qërtu dhe i ka ndalua. Ju dini rasin që ka dhëmës muhajgjirinve dhe ansarve. Termi muhajgjir e termi ansar s'ka term maj lavdrum, s'ka term maj mirë që ka mësi ti ja për dikujt mastinit muslimanat. Nuk ka. Musliman është i pari, mu'min, apo muhsin, ato tjerime gradet e muslimanve, masoj, me njerë vjen, muhajgjir dhe nësar, s'ka ma i mirë se kjo për. Allah Gjelle Vala, sa ven i ka lefdru me emna, muhajgjirin, u ansar, i ka lefdru me këte emna. Mirë për një ditë një kënë të nejtë, apo, edhe dy vetë një kapë, një nësar, një muhajgjir, një kapë për të punë. Edhe u që muhajgjir ka unë, ku e një muhajgjir me një mu i mu? Ha, ka kësh përdur. Edhe nësari ka unë, ku e një nësar me një mu i mu? Ka dash me mobilizu këtë term të shenjt për konfrontim mes musliman, vabër. Atër ka shpejtu, shpejt pejgamberi sa zme ka orë me zmi ka thonë, e dea wal gjahilije u ene bejne adhurikum, a thire të ignorancës, të gjahiljetit, e unë në mesin e ju, e që kam bu këta? Këta si unë qytë me në ti, prej se muhajgjirë dhe nësar, po qka, këj e mërtim, ka ndiku që mos mu sjellë mirë me dy në tjetër, me prish moralin, me prish sjellën. Atë më rëndësi është cilën e mirë me juve, edhe të duhet mi rënu e mërtimet aftër. Nëse e mërtimet ju qojnë që mos mosin mirë me zveti, më urrit me zveti, shkëm në e mërtimet, fikni. Cilën e mirë me zveti aftër. E kuptut? Nëse e mërtimet qojnë, ju kuptimet e mërtimeve, këtë të shka është, kuptimet e të shka, po nëse veç e mërtimi, ju kuptimet që i bartë e mërtimi. Po e mërtimet bartin që të ketë urrejtje, të ketë zili, të ketë mlef, mes muslimanëve harami në përmend këto etiketime, këto emërtime, çfarë do qofsh ato? Haram. Qoftë e muhaxhir dhe ansar. Nëse pejgamberi më ka thujt, thirrje të ignorancës, e thirrje të gjelit në çka halal, i haram në ato. Për na duhet vllazni me i mbrojt emërtimet me punë. Jo të ushty kush është më shumë sunetlije, kush nuk ka më shumë me çka. Me të punë, apëton që nuk kënë bazas, kur s'kanë qenë bazë të kulemat e Elisunet Val Gjema, për me vendosë për t'i kënë se a është për Elisunet, apë nuk kënë për Elisunet. Përndaj, një për moralit të musliman është t'jenë unik, apo një për reflektimit të dështimit në rafshën e edukatës moral të musliman të është përqara me syne. Ate pëse ndodhë kjo? Ta është një për pikave që ne mundësën me e këthy këtë moral që shdojtë është kuptimi i drejt i pasimit të pejgamberit sallallahu aleyhi o sallam. Nga se të ke fundit pasimi i pejgamberit sa thëmë në kuptën pasimin e Kur'anit. Si kurse kanë arë me pyt, e dini hadithin i Bukhariut, kanë arë me pyt Aisha radiallahu ta'ala anha për moral në pejgamberit sa thëmë ka onë qysh u sielaj, Aisha s'ka thonë qështu u silke, qështu krivike dikush u unë qke, qështu, ja ka, shkurt, ka në khulukuhu el Kur'an. Ka qenë moral ti Kur'ani, as ka qenë moral ti surja Fatiha, as surja Bekara, as ve surja Teube, as ve surja Munafikun, këtë Kur'ani konë moral veta. Kur ka pozve për Fatiha, me Fatiha konë. Kur ka pozve për Teube, u konë me Teube. Kur ka pozve për Mujadele, u konë me Mujadele, e kështë më razën. Kur ka pozve për surën Tahrim, me Tahrim u konë, me Talak, me komplet. Që te ka përshri komplet. Ka në khulli u kuhu, el Kur'an. Ka qenë moral ti Kur'ani. Po jo trim me musliman, trim, i pari, i matë gudzim shme në kanë, në akuzimin në fyrë në sharë në musliman, vabdo. Jo kësi, apta. Jo kësi, vallaj, kësi nuk në duhen, apta. Përëndaj, kuptimi i det, i sunet i pejgamberit, sallallahu aleyhi, o sallem, apta. Tjetra që kanë ndimë,